Partia Demokratike ka dorëzuar ditën e sotme në prokurorinë e përgjithshme kallëzimin penal ndaj Ilir Beqës në lidhje me aferën e check-up, ku kanë konstatuar një sër shkeljesh, jo vetëm për favorizimin e mikes dhe donatore së Edi Ramës, por edhe për dëmin e rënd financiar i cili është shkaktuar buxhetit, parave të shqiptarëve. Partia Demokratike dorëzoi sot në prokurorinë e përgjithshme kallëzimin penal ndaj Ilir Beqës në lidhje me aferën e check-up, ku janë konstatuar një sër shkeljesh jo vetëm me favorizimin e mikes dhe donatore së Edi Ramës, Vilma Nushi, por edhe me dëmin e rënd financiar që i është sekuestruar buxhetit parave të shqiptarëve. Deputeti Albana Vokshi dhe Arbiora Halimi ishin sot në organin e akuzës ku depozituan kallëzimin penal. Vokshi më pas u shpreh për media duke shpjeguar edhe njëherë shkeljet e denoncuara në vazhdimsi nga Partia Demokratike me një prej aferave më të mëdha korruptive të Edi Ramës dhe Ilir Beqës në këto 3 vite. Sot me kolegin tim Alimi erdhëm këtu për të dorëzuar kallëzimin e parë penal për ministrin e shëndetësisë zotin Ilir Beqa. Ky kallëzim lidhet me një sër shkeljes të procedurave të ligjeve, pra që përbëjnë edhe vepër penale në kundërshtrimin ton nga ana e ministrit, nga ana e komisionit i cili ka bërë dhënien e koncesionit, si dhe ish drejtorit të fondit të sigurimeve të detyrueshme shëndetësore. Është një koncesion pra i check-upit ose kontrollit të detyrueshëm që nga mosha 40 deri në 65 vjet që u zgjerua vetëm para disa javësh nga 35 deri në 70, të cilin Partia Demokratike e ka denoncuar për shkak të abuzimeve të njëpasnjëshme dhe të klientelizmit, pra është një koncesion i cili nuk ka marrë për bazë interesin e publikut, por përkundrazi në kurrizje të interesit të publikut ka favorizuar klientelën e kryeministrit e të ministrit.